Përshëndetje të nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve në ekranin e kanalit 7. Për më tepër do të ndjekim. Disa persona shoqërohen për atentatin mafios të 7 janarit në Vlorë. Verifikojnë lidhjet me vrasjen me snajper të 22 vjeçarit në banesën e tij. Ndryshon datimi në tregun e shitblerjes së pronave të patundshme. Taksa do të llogaritet në varësi të vjetërsisë. Shtëpitë e reja paguajnë më shumë. Vazhdojmë gjërësisht me lajmet për ditën e sotme. Policia ka ushtruar kontrole në lagjet e qytetit të Vlorës me shpresën për të mbërritur tek autorët e ekzekutimit të Gëzim Sinomatajt. Mësohet se janë shoqëruar disa persona, por ende nuk dihet lidhja e tyre me atentatin e 7 janarit. Disa persona janë shoqëruar nga policia në Vlorë, të cilët dyshohen si të përfshira, por që kanë dieni për vrasjen e 22 vjeçarit Gëzim Sinomataj. Forca të shumta policie janë parë të ushtrojnë kontrollin në qytet, ndërsa disa prej të shoqëruarve u janë gjetur edhe armë, por këta të fundit të njohur për problemet me ligjin, nuk dihet ende nëse kanë lidhje me ekzekutimin mafios të 7 janarit. Edhe një ditë më parë Renea ushtroi kontrollin në Vlorë pasi dyshoi se vrasësit e djalit e ish antarit të bandës së Gaxhajit, Sokol Sinomataj, fshiheshin brenda në qytet. Pikërisht, nisur nga historia kriminale që i ati viktimës ka, policia dyshon se në ekzekutimin mafioz janë të përfshirë emra të njohur të krimit të organizuar. Gëzim Sinomataj u vra me snajper mbrëmjen e 7 janarit, kur sapo kishte dalë në balkonin e shtëpisë në lagjen Hajro Çakërri. Vetëm 5 minuta pas ngjarjes, efektivët e policisë gjetën duke u djegur edhe makinën e krimit. Gëzim Sinomataj nuk rezulton të jetë hetuar asnjëherë brenda dhe jashtë vendit për veprimtari kriminale. Kjo e bën policin ta përqendroj më shumë hetimin tek ngjarjet e së shkuarës, ku i përfshir ka qenë jati. Kryeministri Edi Rama është paditur në spak nga opozita, e cila pretendon se lideri i mazhorancës ka konsumuar disa vepra penale, sipas Flamur Nogës dhe Belind Kılıçit. Rama i ka dhuruar truallin ish kompleksit Partizani një botuesi të njohur. Opozita paditi në prokurorinë speciale kundër krimit organizuar e korrupsionit kryeministrin Edi Rama dhe një prej botuesve në Tiranë për shpërdorim detyre, falsifikim të dokumentave e 8 vepra të tjera penale. Sekretari i përgjithshëm Flamur Noka e antari kryesisë Belind Kılıçi shpjeguan se në thelb të kësaj padie qëndrojnë vendimet e qeverisë, të cilat i japin një botuesi truallin që pronarët në zonën e kompleksit Partizani e kishin dhuruar për të ndërtuar një shkollë. Ne kemi të bëjmë angazhimin direkt të Edi Ramës, të ministres Anila Deno dhe gjithë qeverisë, por edhe të Erion Veliajt për t'i dhënë Carlo Bolinos në kundërshtim me ligjin një pronë të destinuar për shkollë publike, një pronë të falur të dhuruar nga familja Begeja. Ndërkohë, Belind Kılıçi sqaroi të gjitha detajet e kontratës për të cilat ata besojnë se është shkelur ligji për të favorizuar një botues. I bëjmë thirrje sëri spakut që të hetoj me përparësi këtë dosje e cila është e mbushur plot e përplot me fakte të pakontestueshme dhe e cila do të shërbej për të hedhur dritë mbi mënyrën mafioze se si kreu i qeverisë Edi Rama blen dhe përdor mediat e vendit për të goditur opozitën dhe kundërshtarët e tij politik me falsifikime qeveritare dhe me paratë incineratorit të Tiranës. Prej javësh, opozita ka denoncuar kalimin e një truaji destinuar për ndërtim në një shkolle në pronësi të një prej botuesve në Tiranë. Kaosi në parlament duket se do të vijojë pasi opozita nuk tërhiqet nga kërkesat e saj. Teksa konferenca e kryetarëve miratoi utrëfyesin për negociatat, kryetarja e Komisionit të Integrimit Jorida Tabaku akuzoi mazhorancën se nuk po las një shteg për dialog. Opozita bojkotoi sot mbledhjen e konferencës kryetarëve duke paralajmëruar se edhe këtë vit parlamenti do të nisë me tensione mes ligjvënësve demokratë e mazhorancës. E vetmja përfaqësuese e Partisë Demokratike në mbledhje ishte Jorida Tabaku, e cila shkoi në momentin e diskutimit të udhëfyesit që lidhet me hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në BE. Në emër edhe të grupit parlamentar të Partisë Demokratike konfirmova qëndrimin që ne në këtë proces sigurisht do mbështesim çdo iniciativë. Tani janë duke u miratuar planet e punës dhe nëse ndodhemi në situatën ku ndodhemi, me ngjecje pas ngjecje, sigurisht ndodhemi prej mungesës së vullnetit politik të qeverisë. Tabaku komentoi edhe qëndrimin e kryeministrit Edi Rama një ditë më parë për situatën e krijuar në parlament, duke vënë në dukje se deklaratat e tilla nuk ndihmojnë dialogun. Të ndryshosh ligjin e komisioneve hetimore në mes të krizës,
pikërisht për komisionet hetimore, të bësh ndryshime të njanshme, që ashtu si shtot progres raporti, ashtu si shtot rrot MAEP-i, duhet pa tjetër që t'jen konsensuale, ti vetëm i hedhë benzin zjarit. Unë nuk di që votat shiten e blihen, unë nuk di që votat gjenden edhe në treg, nuk di as që votat i fal dikush. Votat vinë nga një debat me opozitën. Nuk dryfyesin që miratua sot në konferencën e kryetarëve, që lidhet me procesin e negociatave për kapitujt themelor. Bien sy se parlamenti angazhohet miratoj reformën zgjedhore brënda aktiviti. Në këtë kalendar, theksohet se reformën do e miratoj komisioni posaçëm i ngritur për këtë çështje e do të realizohet vota e diasporës dhe politizimi i komisioneve do të merren masa kundër shitbljerjes së votës e do zbatohen rekomandimet e tjera të OSBE Odirit. Gjithashtu parlamenti angazhohet të bëjë ndryshimet në ligjet e reformës në drejtësi brenda këtij viti ose vitin e ardhshëm, si dhe të zgjedhë avokatin e popullit. Në këtë udhëfyes parashikohet në mënyrë specifike se parlamenti angazhohet të përmirësojë dialogun politik e të diskutojë në mënyrë periodike çështjet që kërkojnë konsensus të gjerë. Të gjitha këto angazhime në raport me Brukselin në letër duken larg realitetit, pasi prej muajsh nuk ka dialog mes opozitës e mazhorantës për reformën drejtësi, reformën zgjedhore, avokatin e popullit apo çdo nismë tjetër të rëndësishme. Për më tepër, prej 5 tetorit, opozita po përpiqet të bllokojë çdo mbledhje të kuvendit në shenjë proteste ndaj rrëzimit të kërkesave të saj për komisionet hetimore dhe komisionin e reformës zgjedhore. Florencë Ndreca do të jetë deputeti më i ri i Partisë Socialiste. Për Vision Plus, juristi dhe antari i Këshillit Bashkiak të Tiranës tha se do ta pranojë mandatin që pritet t'i japë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ai do ta marrë atë pasi dallën dyshe Bici refuzoi të ulej në karrigën e deputetit. Një letër drejtuar KQZ-s e zgjodhi të vazhdoi të drejtojë kadastrën. Vendi Bosh në grupin parlamentar socialist u krijua pasi kuvendi i hoqi mandatin Arben Ahmetajt. Ish numri 2 i qeverisë mungoi pa arsye për 6 muaj rresht në parlament dhe për këtë arsye ai u zhveshet nga detyra e fundit që mbante. Florencë Ndreca ka një eksperiencë të gjatë në administratën publike të drejtuar nga socialistët. Ai ka mbajtur detyrën e sekretarit të përgjithshëm në Ministrinë e Brendshme si dhe në Ministrinë e Arsimit. Qeveria zyrtarizoi këtë të njëjtë vendimin e shpalljes së ditës së alfabetit fest kombëtare. 22 nëntori përveç se në Maqedoninë e Veriut tashmë do të jetë ditë pushimi edhe në Shqipëri. 22 nëntori, dita e alfabetit të gjuhës shqipe, i shtohet kalendarit të festave kombëtare. Nga ky vit ajo do të përbëjë një ditë përkujtimore edhe në Shqipëri, pas Maqedonisë së Veriut. Vendimi i komunikuar nga kryeministri Edi Rama në samitin e diasporës në nëntorin e vitit që lan pas u zyrtarizua me vendim qeverie. 22 nëntori përfaqëson momentin më të madh unifikues shqiptarëve, të cilët janë shpërndarë në pothuajse të gjitha vendet e Ballkanit, janë përfaqësuar në gjitha fet monoteiste, por ajo që vërtet i ka bashkuar dhe vazhdon të bashkojë është gjuha. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë dy vendet që përto dita e alfabetit është një fest kombëtare. Ftesës për t'ju bashkuar këtij përkujtimi ndër më të rëndësishmi të popullit shqiptar, ju bë edhe Kosovës nga kryeministri Edi Rama në samitin e diasporës. Unë besoj që edhe presidenti i Kosovës do t'i japë këtë sugjerim kryeministrit. Angazhimi politikës për të shtuar në kalendarin e festave kombëtare edhe ditën e alfabetit shqip nisi 3 vite më parë. Në atë kohë ajo u propozua nga kryeparlamentarja Lindita Nikolla, por vetëm sot mori miratimin e qeverisë. Ligji i turizmit do të pësoj disa ndryshime të rëndësishme. Ministra Kumbaro shpjegoi se ato i shërbejnë zhvillimit të mëtejshëm të sektorit, si dhe formalizimit të apartamenteve që jepen me qira. Fluksi për te i pritshmërive i numrit të turistëve gjatë vitit 2023 shtroi nevojën për disa ndryshime në ligjin bazë të këtij sektori, ku në fokus janë lehtësimi procedurave dhe formalizimi i tregut në tërsi. Ministrja Mirela Kumbaro njoftoi se këto ndryshime do t'i paraprinë një sezoni edhe më të suksesshëm që pritet gjatë këtij viti. Vizioni i qeverisë i këtij mandati ishë shumë më i avancuar se sa ligji 2015, ku normal realiteti në sektorin e turizmit nuk ishte as pak ky që kemi sot. Kemi ndërmarrë një sër ndryshime që kanë bëjë me lehtësimin e procedurave të praktikave burokratike. Paralelisht, lehtësimi procedurave shkon normal edhe me një kontroll të forcuar për të garantuar konkurrencë të ndershme. Risi në këto ndryshime janë taksimi i të gjithë atyre apartamenteve që jepen me qira gjatë sezonit turistik nëpërmjet platformave ndërkombëtare si Booking apo Airbnb.
nga njëra anë pasqyron më mirë rregullat e lojës, por është një mekanizëm i domosdoshëm edhe për formalizimin e tregut të turizmit. Rritja e kërkesës ka ecur më shpejt se sa oferta, kështu që oferta turistike, siç e dim, shpeshherë përgjigjet me formula të pa formalizuara në dispozita ligjore. Ndryshimet ligjore do të nënshtrohen diskutimeve në komisionet parlamentare, ndërkohë Ministria e Financave do të bëjë publike në ditët në vijim edhe një metodologji për mënyrën e taksimit të këtyre apartamenteve online. Duke filluar nga muaj tjetër, blonjatët do të paguajnë më shumë për ujin që vjen në çezmat e tyre. Rishikimi i tarifave pritet edhe për qytetarët e bashkive të Durrësit, Fierit dhe Lezhës. Me përfundimin e reformës në sektorin ujësiellës, nisi edhe rishikimi i tarifave që abonentët paguajnë për ujin. I pari është ujësiellësi i Vlorës, ku konsumatorët familjar nga një shkurti do të paguajnë 15 lekë më shumë për metër kub ujë. Në pritje për të aplikuar rritje çmimi për abonentët janë edhe Durrësi, Fieri dhe Lezhë, kërkesat e të cilave janë duke u shqyrtuar nga enti rregullator i ujit. Tarifat aktuale të cilat aplikohen janë shumë të ulta në lidhje me kostot reale që kanë shoqëritë për të furnizuar qytetarët me ujë. Për shembull, po ju marr rast në Durrësit, ne nga llogaritjet që kemi, një kosto për një metër kub është afërsisht 190 lekë. Ndërkohë që çmimi është pagën 60% më i ulët se sa kjo vlerë. Mos ket unifikime duke bazuar thjesht në një çmim unik për të gjithë, po secila nga shoqëritë rajonale në bazë të analizës teknike dhe financiare që ka për mbulimin e kostove direkte, pa diskutim që mund të shkojë edhe të bëjë aplikimin për kasë për. Në rastet kur familjet e kanë të pamundur të përballojnë rritjen, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Ujësiellës Kanalizimeve njoftoi se për ta do të ketë një skemë subvencionimi. Ne së bashku me Bankën Botërore, në bazë marrëveshje që kemi të bazuar në rezultatet, jemi duke punuar që të nisim një skemë të re, subvencioni për familjet në nevojë, e cila parashikon që një pjesë të konsumit të tyre në bazë të llogaritjeve që do të dalin nga konsulentit e huaj të cilët janë të angazhuar, të mund të mbulohet nëpërmjet kësaj fondi i cili është rënë dakord me Bankën Botërore në mënyrë për të ulur edhe më shumë, për të krijuar më shumë lehtësi këtyre familje, edhe pa ndikuar në performancën e shoqërive. Rishikimin e tarifave shoqëritë ujësiellëse argumentojnë me mbulimin e kostove dhe me përmirësimin e shërbimit për qytetarët duke investuar në rrjet. Kushdo që do të shes apo do të blej një pronë këtë vit do ta paguaj tatimin në varësi nga vjetërsia e objektit. Ndryshimet ligjore parashikojnë që ndërtesave të njihet 1% amortizimi për çdo vit, çka do thotë se për shtëpitë e reja taksa është më lartë. Duke nisur nga ky vit, shitblerja pasurive të patundshme do t'i nënshtrohet një forme të re taksimi. Ligji i ri tatimit mbi të ardhurat parashikon një diferencim mes objekteve të reja dhe atyre të vjetra. Drejtori politikave fiskale në Ministrinë e Financave, Nikolera, në një intervistë për Vision Plus, sqaroi se në varësi të moshës së objektit, çdo vit do të njihet 1% amortizim, fakt ky i cili do të reflektohet në tatim. Nëse çmimi, të themi, i referencës në një zonë caktuar është 1000 euro metri katror, por ju do të shisni një apartament të vitit të ndërtuar dhe të hipotekuar dhe të regjistruar në vitin 2004, pra 20 vjet para. Atëre, duke patur parasysh që do të zbritet nga 1% në vit, çmimi i referencës i joti nuk do të jetë 1000 euro, por do të jetë minus 20%, do të jetë 800 euro. Dhe për efekt llogaritës së fitimit kapital, do të bëhet diferenca 800 minus, ta supozojmë keni bler me 600 euro, 200 euro supozohet fitimi juaj kapital dhe do të tatoni 15% të kësaj shume. Kjo masë e ministrisë mund konsiderohet e vonuar në tregun imobiliar dhe si pas këti institucioni, erdi edhe si një presion i tregut, i cili në mënyrë të vazhdueshme kërkon procese rivlerësimi. Ne kemi patur parasysh që të jemi realistë në përcaktimin e fitimeve kapitali. Pro, kjo ka qenë logjika, sepse ka patur vazhdimisht një presion për rivlerësimin e banesave dhe ky presion ka ardhur duke u rritur edhe për shkak të kësaj diference. Pra, dikush që shiste një apartament të vitit 95, 98, 2000, 2005 e tjetër, thoshte, apartamenti im nuk ka
çmim reference si kjo që ka përcaktuar me akten ligjore shteti në vitin 2022-2023. Tregu do të marri më shumë frymarrje dhe ne do jemi më lojale në përcaktimin e fitimit kapital. Aktualisht nuk është parashikuar që gjatë këtij viti të ketë një fushat rivlerësimi për pasuritë e patundshme. Edhe pse agjentët e tregut thonë se kjo do të sillte një rritje të numrit të shitblerjeve, të cilat si qëllim kanë shmangjen e tatimit të lartë 15%. Zonja Zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur edhe për këtë edicion qendror informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen për kanalin 7 Borjan Borakaj.